flet pronari kompanis pas rrokullisjes së autobusit me shqiptar nga Kosova në Serbi. Në mëngjesin e sotëm në afërsi të prokuples të Serbisë, një autobus që udhëtonte nga Ljubljana e Slovenisë për në Kosovë, është rrokullisur dhe si pasoi shoferi i autobusit dhe disa udhëtar janë lënduar dhe janë dërguar në spital. Kështu kanë thënë Ilir Gashi, pronari kompanisë Rrgashi, autobusi të cilëve është rrokullisur në këtë zonë. Në autobus gjithsej kanë qenë 12 persona, do me thënë 2 shofer dhe 10 udhëtar. Në këtë aksident janë lënduar njëri nga shoferët dhe një udhëtar, dhe të tjerët janë mirë, ka thënë Gashi.